Ministre Gjaçka, kryeministri Edi Rama, veçanërisht pas fitores së mandatit të tretë, po flet gjithnjë më shumë me një ton më zbutës, me një gjuhë më bashkëpunuese, madje ka drejtuar disa herë ftesë opozitës për bashkëpunim në këtë sezon të ri politik. A është kusht për çeljen e bisedimeve bashkëpunimi me opozitën dhe në që format do duhet ishte ai? Nuk është kusht, por ashtu siç edhe zgjedhjet nuk ishin kusht, por le të themi ishin një test. Dhe fakti që ne arritëm zhvillonim zgjedhje me standarde shumë më të mira nga më përpara, me një kod zgjedhor të përmirësuar sipas rekomandimeve të OSBE Odirit, dhe siç e pamë edhe në raportin para këtë OSBE Odirit, këto zgjedhje u vlerësuan si zgjedhjet më të mira që ne kemi zhvilluar ndonjëherë gjatë këtyre viteve të tranzicionit dhe që treguan pjekuri politike, kështu që çfarë do lloj testi që ne përmbushim që nuk është kusht, por që tregon pjekurinë e klasës tonë politike dhe aftësinë e saj për të bashkëpunuar për interesat madhor të vendit, pa tjetër që është, janë pluse dhe janë garancinë këtë proces që do të bindnin dhe do të bënin për vete edhe skeptikët në këtë proces.